Faleminderit që na lejove të huazonim lokalizuesin spektrografik, zotri. Mami, është koha të përshëndetemi. Ja dolëm? Do me thënë, kaq ishte? Le ta zbulojmë. Shikoni, lart në qiell. Oh jo, çfarë po ndodh me ta? E jani Winxa. Duhet ta ndalojmë para se të lëndohet dikush. Winxat magjike, Bloomix. Bloom, zana e flakës së dragoj. Njota, zana e muzikës. Tekna, zana e teknologjisë. Flora, zana e natyrës. Aisha, zana e valve. Stella, zana e diellit vezullues. Le ta bëjmë këtë Winxa. Ju premtoj, zotri, se do të luftoj për krah vajzës tuaj. Fal motorit tim të vogël të erës. Ju premtoj. Oh, gëzohem që më në fund ju takova. Do të duhet largohem tani. Faleminderit edhe një herë. Të gjithë, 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 të gjith